Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi ka folur për vizitën e paralajmëruar të përfaqësuesit të Bashkimit Evropian në dialogun Kosovë-Serbi Miroslav Lajçak, për të cilin theksoi se ende zyra e presidentit nuk ka informacion për këtë vizitë. Thaçi theksoi se ka besim të plot në qasjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës kundrejt Kosovës. Unë ende zyrtarisht nuk jam informuar, por do të shohim agjendën dhe prioritetet që i kanë në përkushtimin e tij. Përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, pastaj natyrisht do të përgjigjem si president i vendit, si zyre e presidentit, në qasjen e Shtetit të Bashkuar të Amerikës, që ka qenë prej vendeve që ka kontribuar për liri, vendeve kryesore për liri, për pavarësi dhe tash në proceset e ardhshme, prandaj besoj që leadershipi i presidentit të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, presidentit Trump dhe dinamika, energjia e ambasadorit Grenell do jenë efektive dhe do të shënojnë rezultate konkrete. Sa i përket udhëheqësit të dialogut me Serbin, presidenti i Kosovës theksoi se gjithçka është e përcaktuar në kushtetutë. Presidenti i vendit përfaqëson vendin rrafshin e brendshëm dhe në atë ndërkombëtar gjithçka është e përcaktuar me kushtetutë dhe asnjë organ nuk qëndron mbi kushtetutën. Autoritetet dhe kompetencat janë të qarta. Këto komente, kreu i shtetit të Kosovës i bëri pas homazheve të kryera tek shtatorja e Zahir Pajazitit në sheshin Nën Tereza me rastin e 21 vjetorit të çlirimit të Prishtinës.